Rikthehemi në këtë skenë magjike në Rom, në këtë natë kushtuar kulturës dhe traditës shqiptare. Por sonte do të vlerësojmë dhe disa personalitete shqiptare, të cilat me suksesin dhe përkushtimin e tyre, na kanë ngritur lart emrin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ftojmë në skenë për të ndarë çmimin e mirënjohjes, mbretëreshën e bukurisë shqiptare ende në fuqi, Miss Universe Albania 2023, Endi Demneri. Endi, komplimentet, duke shumë e bukur sot. Faleminderit, Teni. Është një kënaqësi shumë e madhe. E para të prezantoj me ty përsëri në këtë skenë kaq të bukur. E dyta të mbaj një këtë kuror me kaq emocion, është privilegj dhe jam shumë e lumtur që isha pjesë e një eksperiencë kaq të bukur. E kam shijuar çdo moment dhe jam shumë krenare që me të vërtet vendin tonë të vogël po e ngrejmë shumë lart. Shumë faleminderit, Endi. E në fakt, Endi, ti ke sfiluar në pasarelat ndërkombëtare për stilistët më të mirë të huaj dhe shqiptar. Por si u ndjeve ti sonte teksa po sfiloje me një kostum tradicional shqiptar? Është privilegj, është emocion të veshësh një kostum 200 vjeçar dhe aq më pak të Tiranës time. Jam gocë tironce dhe normalisht kur e vesh ndjej një përgjegjësi shumë të madhe për ta prezantuar në mënyrën më të denjë të mundshme dhe besoja arrita. Patjetër, gjithmonë ke shëlqyer dhe shumë faleminderit ende. Faleminderit. E përcjellim një duar trokitje. E në fakt tani do doja të ftoja në skenë një mik shumë të vjetër të programit ton, si dhe drejtor i programacionit të TV Klan. Zonja dhe zotri, me një duar trokitje, ftoj në skenë Albert Dumani. Mimbroma. Mimbroma, Bert. Kënaqësi. Si gjithmonë, mimbroma të gjithëve, mirë se keni ardhur në këtë natë shumë të bukur ku ne nderojmë etnografinë shqiptare dhe bëjmë një vlerësim të kulturës sonë. Ndërkohë kam kënaqësinë që t'japim një çmim mirënjohjeje një ambasadori të bukurisë shqiptare. Zonja dhe zotrinj, doktori i VIP-ave dhe një nga partnerët tanë më besnik në të gjitha eventet tona, themeluesi dhe administratori i klinikës Kate, Doktor Skerdi Faria. Faleminderit edhe mirësi u gjeta dhe kështu të bukur ju gjefsha gjithmonë në çdo event bukurie. Faleminderit. Vetëm unë dhe tenis kemi ardhur tek ti. Po do të vi momenti që edhe ju do të vini. Mos më bëni t'ju zbuloj defektet tani të dyve dhe t'ju bë në seder. Të fut në skaner, Skerdi. Grazie, doktor Skerdi Faria. Mirë, do të ftoj edhe një mik tjetër, por kësaj herë një italiano vero, sepse është administratori Mommy Way, Antonio Palmisani. Buonasera a tutti. Grazie mille dell'invito, principalmente ad Edward, che è un carissimo amico, amicizia che è cominciata già tantissimi anni fa. In collaborazione con Miss Universe Albania Kosovo e il brand Mommy Way. E il brand Mommy Way nasce in una terra dinamica, che è la terra di Puglia. La Puglia è ovviamente, come sappiamo, è una terra di memore e fratellanza con la terra di Albania, volendo anche questa vicinanza geografica, non solo di luoghi, ma soprattutto anche di persone. E Mommy Way esprime un po' la dinamicità delle sue persone, creativi, modelle, ma soprattutto tecnologia, alta tecnologia, sostenibilità, mobilità legata alla sostenibilità. E stiamo lavorando adesso molto duramente per far sì che i nostri progetti siano portati appunto a Tirana. Stiamo appunto collaborando con il governo di Tirana per farsi di portare un po' della nostra verve in terra di Albania. Grazie mille. E alla fine, chi sono più belle, le ragazze italiane o l'albanese? Adesso è la verità, diciamo, gioco in casa, la battaglia è veramente difficile, gioco in casa, quindi... Parli di questa parte. Non... effettivamente, oggi è molto dura deciderlo, però stasera abbiamo avuto un assaggio di raffinatissima bellezza, grazie mille. Grazie a voi. Faleminderit, Teni. Suksese.
E në fakt tani do të ftoj në skenë Cindy, e cila do të na prezantoj me sfiladën e radhës. Vjojmë tani me një sfilat alta moda nga shpia modes Blini, me në kry fashion designer Lavdërim Kukaj. Një sfilat glamour me luxury dresses, të cilat fart mirë mund të hjeshojnë çdo yll Hollywoodit në një tapet të kuq. Le të ndjekim së bashku.
Thank you.